Albin Kurti e çon vendin për herë të tretë në zgjedhje. Këtë radhë preteksti është presidenti. Po në fakt synimi i tij politik është i kuptueshëm, do që të fitojë një mazhorancë pothuajse absolute në mënyrë që ta qeverisë Kosovën me dorë të lirë. Përballë ka partitë opozitare të cilat nuk po arrin të merren vesh. Ka pasardhësit e UÇK-s, Partia Demokratike e Kosovës, pasardhësit e Ibrahim Rugovës, pastaj fillon ajo miriada e partive të vogla, e Ramush Haradinajt e të tjera që marrin pastaj më pak. Ndërkohë është si outsider edhe Vjollca Osmani. Ndërkohë duhet thënë që Kosova nuk është në një gjendje të mirë. Nuk është në një gjendje të mirë edhe për faktin sepse nuk është në gjendje të mirë mbar bota. Neve e kemi parë kohët e fundit që me vrasjet në Gaza, luftën në Ukrainë, luftën në Iran, bota nuk e ka fort mendjen te ky cep i humbur i Ballkanit që është Shqipëria dhe Kosova. E megjithatë, disa parti, madje disa individ e kanë marrë seriozisht këtë betejë. Nga krahu i PDK-s për të frenuar Albin Kurtin sepse e konsiderojnë një personazh, le të themi, që si bën mirë Kosovës gjendjes së saj. Në krahun tjetër është LDK-ja, e cila ishte në një pikjate elektorale në zgjedhjet e fundit dhe që përpiqet të rikuverojë duke marrë si lojtar të huaj, lojtar të tjerë në ekipin e saj. Por unë dua të bisedoj me një personazh i cili është mik prej kohë, shihemi në Facebook dhe pastaj jemi njohur. Është një njeri i cili më ka bërë përshtypje jo vetëm me statuset e tij, por edhe me shkrimet e tij. Më ka mbetur në mendje një status i tij shumë i bukur i paracakohesh kur thoshte: nuk jam i penduar për jetën time, por jetën time s'ja uroj kërkujt. Është një njeri i cili aktivitetin kundër Jugosllavisë dhe dëshirën për të bashkuar me Shqipërinë e ka marrë qysh me qumshtin e nënës. Është përndjekur nga UDB-ja, qysh në moshë adoleshente, është arrestuar, është burgosur, është aratisur dhe sot është një personazh i cili kandidon për Partinë Demokratike të Kosovës. Kam këtu zotin Haki Molina. Haki, shumë kënaqësi që të kam në studio. Atëherë, e fillojmë nga jeta jote. Kur ke filluar që mos ishe dakord me Jugosllavinë? Po, elementi i parë që më kujtohet ka qenë një emision në një program të Radio Kukësit. Ku flitej diçka mbi Jugosllavinë. Nuk arrija ta kuptoj përmbajtjen, por i dëgjova duke diskutuar këtë përmbajtje një vëllai tim të madh që kishte mbaruar shkollën e mesme normalen, atëherë ishte një shkollë që llogaritej si sot fakulteti, si ishte gjarvjeçar, dhe një kushëri tjetër. Po ata kuptohet me gjuhë më të thjeshtë, shpjeguan dhe unë e kuptova që jemi në një shtet ku shqiptarët nuk i kanë njëjtat të drejta si që kanë popujt tjerë, dhe se në Jugosllavi dominon ose dirigjon shovinizmi serbo-madh. Nga i momentu kam filluar të mendoj, edhe i frymzuar nga librat romanët që kisha lexuar deri atëherë. Si çdo i ri që është revolucionar në të bëme. Dhe më erdhi një ditë, pa prit, mas më erdhi ideja që të shkruaj, të bëj diçka konkrete. Hoqa nga mesi i pletorës 2 faqe dhe shkrua poshtë Jugoslavia, poshtë Tito, poshtë Mahmud Bakalli, atëra ishte kryetari i Krajinës Autonome të Kosovës, dhe rreth Shqipëria, më sa më kujtohet, se 4 di që kam shku. Pas pak ditësh i dëgjova duke biseduar familjarët se është mbajt një mbledhje jashtëzakonshme e lijes komuniste të organizatës bazë të fshatit, dhe ngrit si problemi i madh, dhe po dyshohet në vllaun e madh dhe të kushërinin që i kishin shkollë. Ata nuk dinin asgjë, s'kisha treguar asgjë. Në fakt, dinte edhe një vllai vogël me një kushëri, ata ishin me të bëjë gjelsoni, pa ta kërkuar për tyre të bënin rojë gjatë ngjitjes së asaj parole, pankarte që ti them, në dyert e një
bashkëfratarëve aty, jo shumë larg, 200-300 metra larg. Sa afër dy shofa ball për ball që do të dyshonin një herë që ky Kojshia ka bërë një gjë të tillë, mund të zbulohet. Po për shkak të moshës tonë vogël ishim në klasë 4 fillore 5 ka ndodhur kjo. Dhe tek mas sa i bjen pas protestave demonstratat më mëdha një orë të vitit 81, i tregova vllat mas ashtu kështu. Atë pamflet, si që atë pankarte e kam bërë, nuk e beson. Nëse është e mundur, i kishte tregu deri tani. Kjo ka qenë një veprim që shpesh nuk e tregoj, sepse mund të merret një tek fëminore, një rebelim fëminor. Jo, dhe që e pavërtet, si s'ka mundësi një... Jo, kam iden që ke dëgjuar edhe shumë në shtëpi duke sharë Jugosllavinë. Ajo po se po. Thojnë, qa ka shtëpia e nxjerr fëmija? Qartë, po, babai gjithmonë ka përmendur. Nuk është se e keni pas në qef edhe titon edhe Jugosllavinë. Sigurisht. Po ajo ka qenë një ndryshim. Domethënë ka shkaktuar një dëshirë pa përmbajtur për të bërë një veprim të caktuar. Se babai i kishte dëgjuar shumë herë duke folur që serbët në urrejnë janë kështu, janë ashtu. Dhe si kemi miq ata tjera, ose episode ndryshme historike që ai mban të mend kaluam, se si janë qiell ata me ne e tjera. Por nuk e kisha marrë aq seriozisht sa e mora tani përmes një institucioni si që është radio. Po, pastaj kam qenë, ndonë si pasionum pas librave, dhe ato kanë dhënë frymëzim të madh, përveç asë rrethit që thëhet i ambientit familjar, ai ka qenë vendimtare që të krijoj konceptin tim lidhur me të armën e vendit tim. Kur të arrestuan për herë të parë? Sa vjeç isha? Kur? Të arrestuan, kur të ndaluan për herë të parë? Arrestimi ka ndodhur para se të fillojnë demonstratat në Kijev, e kam fjalën në gjimnazin ku unë mësoja. Sepse veprimtarin time e kam nisur në tetor të vitit 1980. 17 vjeç sakt i kam. 17 vjeç. Dhe pas një aktiviteti dandur, disa mujor, në prell, fillon protestat, demonstratat. Gjitha i blem i një orë i atërshëm, po unë isha fokusuar që të bëheshin demonstratat aty, në fshatin tim, ku ishte edhe një shkollë mesme. Dhe u arret qëllimi me 20 maj, dhe para 5 ditë bën 42 vjetë. Nga e protest, ku pastaj jam arrestuar, në fund edhe jam dënuar si vetëmi organizatori e saj demonstratë. 17 vjeç që e dënuar? Jam burgosë. Po, kam qëndruar 3 muaj, të nishën në izolim, në hetime, jam liruar, pas disa muaj, 92-ën pra, përse jam arrestuar 6 muaj, atëherë kom përjetu torturat më të rënda. 82-ën, që lidhët me numrin tim në listën për kandidat për deputet të të Shumë e bukur ishte ajo poste. Rastisht është lidhë me 82-ën dhe jem liru prapë, po më vazhdu natyrisht aktivitetin. Edhe jem rri Burgos me 4 prill 84, dhe pas 6 muaj shetime, qëndrimi në vetëmi, vetëmi pas ka gjatë një vjetë, jam dënuar me 7 vjetë burg. Të cilat një pjesë i ke bërë në Bosnja? Po, një pjesë... E di pse të them, sepse unë kam lexuar librin tënd, autobiografin, dhe më vonë kam parë një film në Netflix, ku burgu i Bosnjës, ku ti ke bërë burgun, hyte ndër burgjet më të mërshme të botës. Po, e këtë se pas kam lexuar. Jo, është film, është dokumentar. Më ka rënë The Tough Prisons of the World. Dhe më je kujtuar në atë moment. Aki, kur erdhe për herë të parë në Shqipëri?
Ç'ishte ndjesia jote e parë? I arratisur apo jo? Natyrisht që i arratisur pas dështimit të arrestimit tim të fundit nga ana e UDB-s jugoslave. Kjo ndodhi rastësisht shkaku që nuk kisha lek të toja me autobus, më ishin hargjuar, ku shkova ta ndjerë biletin në Klein për të votuar për fshat, u kisha lënë një takim me disa shok, u detyrova që ndroja në Klein. Ishte raport që se mboja do të fjallën, që të toja i takoja ata. Shkova me shpresë që do të merja lek të një bese imja, po i kukoha dhe nuk më mora dot dhe detyrojnë besa me bashkë me punën e saj që të konsultoja se notër ishte rrezik që të më arrestonin policia serbe edhe s'kam fjetë gjithë natën nga ndërgjegja që nuk i kom dalë më fjallë shokve. Sa po gjovan, erdhe një peshokve të mje dhe thanë që në arrestu dhe vlajtë, dhe torturu në prezent familjes aty dhe më shkon shpi. Mira të më shkova shpi, shikova se që kanë zbuluar edhe doli që ishin kap shumë materialet. Gati të tërsi. Dhe kuptova që kësaj herë tashmë ishin dhe në UDB diferencim ishin largu shumë shqiptarë dhe përbërja e UDB-s ishte me 90% serbës. Që ka një dallim dhe një ndryshim. Ashtu mora informacion nga vëllezërit pas u liru nga Burgu, që po të kapnin kësaj herë nuk do shpëtoj gjallë mendimi i tyre ishte. Dhe unë i ka pas 2 ditësh për Shqipëri. Jelash njëri për shokëve të me gjitha lidhet e mia organizative të lëvizjes ilegale të atërshme, dhe që të mos ndërpritej aktivitetit, vazhdon të normalisht. Dhe erdha në Shqipëri. Aki, nga shumë ata që sot i quajnë jugo nostalgjik e tjera, flitet për një diferencë ekonomike që kishte Kosova me Shqipërinë. Madje edhe mund të ketë qenë një diferencë ekonomike. Por ty nuk të kam parë asnjëherë që të flasësh me përbuzja për Shqipërinë e para viteve 90. Se ke përmendur ku? Sigurisht ishte vërtet ajo diferencë ekonomike që ti po nënkupton një përsi ekonomike në Kosovë në raport me ekonominë në Shqipëri. Përsëri jam i bindur që nuk do të flesje sepse kjo nuk do t'i shërben të interes përgjithshëm kombëtar. Tash mos ta elaboroj hollësisht pse e si, por desha të ndalëm pak të fakti që nuk është e vërtet që e përsia ekonomike ka ekzistu në Kosovë në raport me ekonominë shqiptare. Ekonomia në Kosovë s'ka prodhuar gjë. Një fabrik birë ka pas mundësim. Jo rastësisht pas lufte e vazhdoi, ose ndonjë cigare. Gjitha fabrikat kanë qenë pjesë përbërëse të fabrikat të Serbisë, Slovenisë, Kroacisë ose indirekt edhe të jashtme, që ka qenë shumë fabrika pjesëve të Peugeot-s. Dhe sa po ka ndërprej atje s'ki posë së rast, as mundësi me vazhdu prodhimin. Por derisa në Shqipëri, ato kanë funksionuar me vite, pa asnjë varësi, nga asnjë varësi nga kompanitë e jashtme, sepse kanë qenë drejt për drejta të administruar prej vendorëve. Kjo tregon që s'kese si që keshti e përsi në kur të se kesh një fabrikë realisht tënde, përveç filiale të fabrikave dhe kompanive të huja. Do të thënë ai standard më tepër sigurojnë nga emigrantët. Ai standard ka nga emigracioni, nga investimet e vogla në arsim. Kam idenë që kaq nostalgjik janë ato elitat e qyteteve, Prishtina, Teja, Gjakova, të qyteteve që kishin një lloj mirëqenie që paguheshin nga shteti federal. Shiko, tash krahasimet janë jo reale. Këtu ka qenë një sistem kolektiv edhe atje s'ka qenë një gjë e tillë. Unë kur erdha këtu,
Ta jap një shembull, ndoshta është interesant të Pelen, ka ndodhur kjo. Isha mysafir tek te Pelenca aty rastisht edhe po më pyeta, a keni televizor? Thash. Jo, çfarë gjendje ekonomike ki? Thash, të varfër. Sa, a ki televizor? Thash, po. Po ti se jam i varfër? Thash, prapë jam i varfër, pse kam televizorin. Pastaj tha, e kemi ngjyra apo pa ngjyra? Thash me ngjyra. Si me ngjyra dhe është pritni pas një viti e bërnë edhe ti me ngjyra, nuk o diferencë e madhe. Dhe tek ne, pa një viti kanë fillu ato. S'kanë fillu shumë herët me ngjyra. Ka po ndonjë rirallë me ngjyra. Shumë më herët, po. Po përdej se tani këto gjëra. Po to ka rëvish sa me siguru me hangër bukë. Asë një spitar nga to, asë një gjë. Asë një përfitim përveç që të ushqesh, të asigurosh bukën. Asë një gjë. Në ma bukën e si është që bëhet nga gruri, asë një gjë tjetër. Kjo nuk të bën ty pa tjetër të pasur. Nuk bën as lirë. Aki, juve keni qenë edhe ndër themelusit e Freshit. Një gjë e çuditshme, apo jo, bashkë me Pandeli Majkun, Ilir Metën, Ilir Zelën, Ndrej Legisin, çuditërisht edhe një shqiptar nga Kosova. Shiko, pikpamjet e mia politike në përputhje me Parti Socialiste, përgjithsisht. Me natyra saj si parti politike, cilësia, leadershipit saj, nivelit saj, mënyra e veprimtarisë e tjera, Shqipëria ka pas nevojë për një kalim nga sistemi i vjetër në trim, që është ngjashëm me modelin sloven, Maqedon, në krahasi s'ka pas mundësi se ka ku luftën nacionale, të bënte me vlimet brendshme as pak. Dhe Shqipëria do të mund të sot të ishte në nivel shumë tjetër, shumë më të lartë zhvillimit ekonomik, sikur mos t'i zgjidh ajo rrugë që zgjodh e terapisë shok, e shkatërimit total, për të rindërtuar që nga fillimi. Që së rindërtua mas gjë? Asgjë s'kemi rindërtuar. Përveç se kemi bërë banjo dhe kemi bërë Unë punë. edhe me një përvojë, jo është vogël nga veprimtaria ime në Kosovë, edhe në aspektin e veprimtarisë legale, për shkak të kriju LDK disa organizatorinore ku ne u integrohen to për të shfrytzuar realisht që të gjeja më shumë mundësi për të shtrirë ndikimin dhe për gjetur element luftarak brenda për brenda saj për t'i kanalizuar ata në organizimin ilegal. Ky është qëllimi im dhe jo rastisht u përjashtova pas 4-5 muaj që e panë se po qëndroja brenda aty që po që s'kam shku ta marr kalan nga brenda, po thjesht ta shfrytëzoj për interesa kombëtare. Natyrisht. Dhe nuk lejuan. Ata kuptuan, ndërhyrja ishte në kujtohet atëshmën të Kola direkte dhe me mbështetjen e plotë vet presidenti Rugova. Paktën ashtu e ka deklaruar në atë kohë. Dhe u bë përjashtim. Pas përjashtimit, normal çdo lëvizje e gjurmoi. Në kuadër LDK-s nuk kuptoj se çfarë po veproja, sepse është parti legale dhe si antari degës, kursista, kursist degës për LDK-s atërshme, duhet më mendon që unë thjesht po zhvilloj aktivitet legal në kuadër të asaj partije. Po pas përjashtimit do lëvizje ime hetoi dhe erdhi deri te tentimi i arrestimit, që ju dështojnë në raport me mu, po i që pasoja e t'i partën dy vëllezër të tjerë me shumë të rënda, me tortura të tjerë të akonshme. Kam parë, domethënë, kur ndjek Facebookun tënd, thuaj foto me filan, kushri me filan, po dalin që të gjithë o kanë qenë në burg, o kanë qenë me UÇK-n, pjesëtar, domethënë jeni një fiz goxha i goditur nga... Po, është saktë kjo, po dhe se fisi jonë është mjafti madh, 80% e fshatit, që ka dikun 500-600 familje, janë të një burimi, në shkrijuar nga 5 vëllezër, të ardhën 300 vjetë më parë në atë vend, dhe
qenë shpërngull pastaj një 70 vjetë në një vend ku shumë likës atje të Serbisë, po me pushtimin pastrimet e tmike që bëri Serbia. Ruso-turke, ku Turqia humbë luftën, e detyrohet të liroj si kompenzim shumë teritorit për andërit vetë. Atëherë, pasojat ishin drejt për drejt mbi shqiptarët, për shkak se ishin në kufi me Në mos gaboj, fshati juaj është në Drenicë, apo jo? është në gjitur fare, me Drenicë dhe nuk kemi ndonjë dallim dialektikor, as zakonor, apo që në thonë Drenicak, po si territor nuk në ka për ta dhëmë 1 kilometër maksimum. Okej. Po jemi, quhemi Drenicë nga gjitha rajonet tjera. Po, me sa kam bërë, është një lloj zone luftarake që ka kundërshtuar gjithkohën si fshat është dalot, atëm fshati në Glareva, ka patur 137 ushtarë zyrtarisht, pa ishën me uniforma, 13 dëshmorë, edhe 10 të masakruar, martirë tjera. Gjë që në përfshatët tjera, paktën të komunës të rrethit tonë, nuk ka më tepër se 2-3 dëshmorë. Vetëm si fshat, gati ka sa gjysma e fshatrave dëshmorë apo fshtarë. E kam bërë re që është një bastion i UÇK-s, më falë edhe i PDK-s. Edhe të tani ishë shumica të burgosur politik, përjashtum, diferencum, ka qenë për kështë Glarevës. Merët si bastion, pastaj i PDK-s, se PDK-ja ka lindur nga gjirja e asaj lufte dhe natyrisht që ka votu gjithmonë Partinë Demokratike të Kosovës. E di që kam bërë përshtypjet e ty, pavarësisht se PDK-ja nuk të ka afruar ndonjëherë, nuk të ka dhënë ndonjë postë, pavarësisht kaluarës tënde. I ke mbrojtur komandantët e UÇK-s me një lloj kavalierizmi, mund të quash. Qoftë Tashin Thaqin, apo Kadri Veselin, megjithëse nuk ke parë ndonjë favor prej tyre, nuk ke parë ndonjë promovim prej tyre. Kjo antarësimi, ose më saktë, edhe ti edhe në zgjedhjet e kaluara ke qenë kandidat, po nuk fitove. Të kishin vënë në një vend shumë larg, 140 sa më duket ishte. Po. Vendi. Po gjithsesi e bëre për të treguar që unë jam me këta, domethënë me PDK-n. Tashti në këto zgjedhje ka një shpresë përfitore apo vetëvendosja është një uragan i pandalshëm? Interesat personale asnjëherë nuk kam vënë mbi interesat të përgjithshme. Kjo ka ndikuar që unë pavarësisht padrejtësive të shumta që të vazhdueshme që kanë ndodhur në raport me mua, unë kam bajtur qëndrimin që cek edhe ti, qëndrimin parimor, mendoj që është ajo. Dhe kjo më ka bërë pak a shumë më ndryshe se sa tjerë. Tash po mbjem të flas pak për veten, po fushat elektorale ndoshta lejohet. Jo, patjetër jo. Edhe qëllimi i emisionit është pikërisht për këtë. E qartë. Tash po të hymë në detaje, në hatërmbetje, asnjëherë nuk mund të jemi kontakt. Të rrallë ndonjëherë, ose asnjëherë mund të ndodhë që mos ketë asnjë problem, asnjë pengesë për të mbrojtur ose mbështetur një rrugë caktuar. Rruga gjithmonë ka pengesa. Rëndësishme është që të shohim larg. Sa herë shohim afër, ne shkaktojmë pengesa, pavarësisht që mendojmë që po bëjmë veprime drejta. Se ka qenë shkaku të konkurenca, të xhelozia brenda, të frika, etja për pushtet, e individëve. Baraktarizmi, shumë faktor tjerë. Plus ti duke mos qenë gjithmonë konformist me tjerët, e kanë pasur bezditët kënë... Shikoni, kam thënë edhe dikuj s'poja përmendi janë, që thava dhona nuk jëmë korruptu asnjëherë, thash jo, bile ndoshta përpara për korruptuam unë se sa ti. Pa di cili është dallimi jot me mua. Thava, fal, thash sepse ti e sheh korrupsionin dhe nuk e lufton. A unë e luftoj, kjo dallim mjaft i madh.
Pra ndaj mua nuk me duhen. E ty te duhen, sepse ti si pengon, bile për kundrazi, pjesën tënde që mund ta marrësh, e marrin ata. Që edhe më mirë se sa ti jesh i korruptuar për ta. Të përfitojnë më shumë, ta marrin e pjesën tënde. Ky karakteri imi është pengesa themelore e avancimit tim, për cilën unë asnjëherë kam qenë i shqetësuar, vetëm ajo gjë që më ka penguar, më ka shqetësuar, ka qenë se duke mos patur pushtetin ekzekutiv, s'kam arritur të zbatoj konceptet e mia në praktik dhe të ndikoj shumë më tepër pozitivisht në rrjedhët e përgjithshme të zhvillimit të vendit. Haki, ti momentalisht jeton në Zvicër. Po. Por e shoh që vjen shpesh në Kosovë. Jo shumë premtime se të gjithë thonë do bëjmë këtë, do bëjmë atë, në fund bëjmë petulla me ujë. Ti çfarë do t'i premtoje? Për çfarë do luftoje më saktë? Se premtimi është tjetër dhe për çfarë do luftoje është tjetër. Shiko, të gjithë thonë në bëj këtë dhe bëj atë. Edhe kanë thënë, të gjithë kur kanë ardhur kur kanë realizu qëllimin, ose kur e kanë marrë mbështetjen, kanë dalë ndryshe për ka shumë. Ka ndoshta një, po që s'është identifikuar se s'kanë shumë sy për një gjë të tillë. Gabimi është sepse njerëzit bëjnë eksperimentime dhe bëjnë martesa pa njohje. Kjo është një lloj martese me pushtetin, ose me atë që ofron ai që kërkon pushtetin e tij. Martesa pa njohje nënkupton 90% dështim të martesës. Ti që dim na. Do të ketë njohje. E njohja nuk është e lehtë të arrihet. Partitë duhet ta bëjnë, ta zbatojnë këtë parim të njohjes. Fatkeqësisht nuk e arrin ta bëjnë. Unë jam një rast i elektoratit, për të mos bëj gabim, dhe ta zgjedh dikë që e njeh, që ka dëshmi. Nuk e di këtu, por në Zvicër asnjë vend nuk marrin punë nëse s'ki një civit caktuar. Që ki punu dikur, sa ki punu, çfarë punë ke bërë. Marrin edhe informacione zyrtare, detyrohet ai vend ku ki punu, me i dhonë për ty, se është punëtor apo s'është punëtor, dhe mbela i problem apo çka është, detyrohen me ia dhonë kompanisë tjetër që e merr punë. Unë jam një veprimtar që jam i provuar, pavarësisht që kam pas pushtet ekzekutiv. Por unë kam pas në përdorët e mia miliona pranë. Kam bajt me mujt banesë. E kam pas mundësi të ndaja me tjerë, edhe të ka përceja pa asnjë pasojë. Sa të tjera bën këtë punë? Pa. Me ato për administratës që ka qenë atëherë, askush jo rastistë s'është burgosur. Se shikonin sa hynin e sa dilnin. Dhe se unë kam qenë pikërisht në administrim të mjetëve, për shkak banesës së afërt, pa mundësia për t'i bartur gjatë ato lekë kesh në përduar, ka ndikuar që unë ma besojnë mu që ti më baja në banesën time derisa të krijoheshin kushtet për t'i transplantuar drejt Kosovës ose drejt kryesisht Shqipërisë. Po se kam prekur asnjë. Nuk kam qenë plotësisht i vetëdijshëm që mund t'i marr. Po ndërgjegjes më ka lënë asnjëherë që njerëzit duke vdekur për liri atje jam ti futjen në gjë. Shiko, meqense je natyrë që nuk ke shumë frena, ku gaboj PDK-ja? Unë i kam edhe statuset e tua, po s'dua t'i them unë, statuset se ti ke qenë kritik me PDK-n, kur ajo ka qenë mirë. Ku mendon që ka gabuar dhe që mund ta riparojë në të ardhmen? Fillimi i shtetit të ri karakterizohet për ekstremizëm. Edhe një shofer, sa po fillon të ngas një makinë, e ka të vështirë të mbaj një ose dy karambole do t'i bëj. E shkon gjatë të të majtë, sepse i mungon guzimi për të parë lart. Ky koncept i ose kjo mungesa e aftësisë për të parë larg ka pas pasoja. Sidoqoftë, ka asim me
qeverisjen aktuale, aja ka qenë luledrit që themi ne, pavarësisht gabimeve të rënda që kanë ndodhur në atë periudhë. Tek e fundit ato gabime kanë prodhu gradualisht pjesën e fundit të ndërtimit të shtetit, që karakterizohet me eksperimente, që kulmin e arriti duke eksperimentuar me vetëvendosje, nuk që vazhdon akoma. Vetëvendosja ka shku në kulmin e konceptit machiavellist të qeverisjes vendit, që nënkupton qëllimi arsyeton mjetin. Nuk gjedhet asnjë mjet për të mbajtur pushtet. E shpendon krejt buxhetin e shtetit, duke bërë investime sot për sot. Edhe kjo shpërbime nuk e di çfarë jap. Bonuse për një elektorat me pjekuri të kufizuar, siç është elektorati në Kosovë, do të që fillim të ndërtimin e shtetit i ka ato kufizim, është normal. Është i manipulueshëm. Në këtë ka kuptu Albin Kurti dhe ka shfrytëzuar maksimalisht. U shtrëgua dhe jaftë në drejtim. Dhe është një prej liderëve që ka arritur maksimumin e votave më shumë se çdo kush. Kjo sigurisht që do të ketë pasojë të mëdha në ta. E kam krahasu shumë me mënyrën se si jetojnë pa dashje që ti ofendoj e vjetit. Ata punojnë gjithë ditën, në mbrëmje i pinë birën në dyqan. Po, dhe që ju intereson, nesër e kanë, apo do të kanë. Ditën falën xhami, natën. Kjo politikë është e ngjashme me atë mënyrë jetese. Prandaj s'arrin do të bëjnë shtete tjera. Por PDK-ja e pati atë ndërgjegjësimin që të bënte shtet dhe ja doli të bënte disi shtet. Me gjithë të gabimet me të prapë që orientimi i përgjithshëm ka qenë i drejtë. Kishin një përgjegjësi. Domethënë, gjëja më e poshtër është kur bëjnë Hashim Thaqin, Kadri Veselin, gjithë tha udhëheqësit e UZHK-s si agent të Serbisë. Kjo është, domethënë, të luash me budallëkun e popullit. Gabimet e PDK-s lidhen shumë me mungesën e përvojës. Se këta thonë, ndërnit duhet në mend që një kuadër tjetë patriot me gjitha drejtimet, që ka sakrifikuar tjetë sepse vend tradicionalisht, nacionalist, luftarak, e sakrifikuar, të thonë, gjeni një që ka, si të them, një biografi jo dhe aq të ndryshme dhe jo aq sakrifikuese. Në vend që një gjë të tillë ndodhet në vend ku nuk njihen për sakrificat mëdha. Edhe shkon patriotin atje ku janë jo patriot. Ose ta thonë pej u hoq Ramiz Gelmandi. Në emën të asaj që ai dikur pas ka bashkëpunu me pushtetin atëhershëm, Jugoslavë dhe që kanë nostalgjik Jugoslave tjera, po ai kishte ndikimin. Sepse vend tradicionalisht është i njohur për biznes, për ekonomi... Për tregtar. Po. Natyrisht që PDK aty s'ka arrit asnjëherë fuqizot përveç kur ka kandidu si deputet i Partisë Demokratike pikërisht Ramiz Gelmandi dhe nga pozicioni 4 i 5 e ka ngrit PDK-n gati të parën, gati ka kopë. Po u hoqë e në emën të një farloj reforme, që ishte gabushme. Reforma në kupton cilësi, jo thjesht ndrem brezash. Me vërtet. Merë të rinë emën të rinovimit. Nuk është edhe çështje numra, çështje mosha. Dhe është ta marrësh, ta afrosh një kujtar, një të ri që është kujtar i klasës, që është gjithë me vullnetin e gjithë nxënësve, ndrysh është ta marrësh një që se do asë njërin në klasë. Pas ti nuk vinë ato të ri. Nuk vinë pas këti që e kanë gjithë ato vetë, që e vlerësojnë vetë. Po lavish për një segment, sa i përket punës më rinë, që nuk është bërë si që do, të tip pak ashtë në din qënë, këtë drejtim këmë përvoj, se vetë këmë qenë pjesë organizime rinore në moshtërë. Shiko, më lë përshtypje një diçka.
lirimi nga burgu i Thaqit, Veselit edhe i komandantëve të tjerë, Selimit edhe, shtyhet gjithmonë. Sigur ka një marrëveshje të heshtur midis gjykatës së kombëtare, rusëve, Albin Kurtit, sepse zbritja në fushet tyre është të zbresin lojtarë të peshave të rënda. Shtohet konkurrenca. Nuk po hy në teori komplotiste, po shumë koincidenca janë për të paktën rritet konkurrenca për Albin Kurtit, që shikon me nënat, normal. Se kështu është si me pru Real Madrid me lujt me Leskoviku. Leskoviku jo, qartë. ka shumë disa parti janë ashtu. Shiko, qëndrimi i pushtetit ose institucionet dore nga zgjedhjet e tjera automatikisht reflekton në vendimin e një gjykate. Qëndrimi i tyre nuk ka qenë asnjëherë aktiv ose i qartë, i artikuluar në favor të lerimit të tyre. Për shkak se thjesht nuk i kanë vënë dihet se në duart të kujt janë të institucione prej 2019 kur ka bashkëpunu ka qeveri bashkëpunimi ledekan vendosja deri më sot, po bën gjatë vite. Ose veç janë bërë. Është një prej faktorëve, po them, që ndikon shtyrje ndoshta edhe në dënim, larg qoftë. Ajo më gjatë besoj në lirimin e tyre korrekt, me sa di unë shtyrje atë. Shtyrja drejt për drejt mendoj që ka ndodhur për shkak të një justifikimi më shumë që besoj që mund ta japin që të mos ndikojnë në rezultatet e zgjedhjeve. Shiko, shumë thosh që është një figurë historike kjo, është simbol i Partisë Demokratike. Vetëm ai mund të realizojë unitetin e brendshëm në parti. Vetëm ai ka fuqinë të bëjë reformimin real të partisë. Pse ka fuqi? Sepse është i pakonkurrueshëm brenda partisë. Është autoriteti i padiskutueshëm brenda partisë. Ai mund të bëjë reformë pa frikë se rrezikon pozicionin e vet. Pavarësisht nga migrimin që i ka bërë ai, prapë nuk mund gjendet askush që mund ta zavancojë figurën e tij. Për arsye që thash historike. Të tjerët, kurdo që të bënë reformë reale, e rrezikon pozicionin drejt për drejt vetes, sepse mbajnë përgjegjësi. Për mos fitorët, edhe shumë të gjërat e tjera. Prandaj bëhen shumë gjëra, bëhen shumë. Mungesa e shimit mund ta bëjë këto, edhe Kadri Veseli. Po të Kadri Veseli kam ide që është i zoti në terren. Ka autoritet, por derisa gjallë Hashimi, normal që ai nuk do të thotë asnjëri prej tyre. Ka dhe pjarë. Këtu qëndron fuqia e emrit e Hashim Thaqit, edhe i bazën e kësaj ku mbrojt figurën e tij vazhdimisht. Pavarësisht që edhe ai ka pjesën e vet fajt të mosavantimit tim. Janë shumë faktorë që kanë quajtur ato deri te ajo që mos favorizoj, mos si që thëtin fillim, po ka ndiku faktor tjerë, shtytje të elementve tjerë prapatina, që ai në atë kohë nuk ka arritur t'i kuptoj që kanë... Ti s'ja kishe me të keqe me hile. Unë s'ja kishe asë një Fiko, miqtë e vërtet njëfën kohë të vështira, Haki, dhe ti i e gjendur në kohë të vështirë me atë veprimtarin tënde në sa ke mundur, PDK-s dhe udhëheqjes së saj. Kështu që mendoj që një farë mënyrë është një reflektim. Kjo, megjithëse unë do të kisha dëshirë që ti t'ishe në top list, si e thonë një fjale. Është natyrisht me mua më mirë, je më i sigurt kur flet për mua, nuk i frikë që do dalë ajo e kundërta asaj që thoni jo, dhe sigurisht ndonjë faktor tjetër që të bën ty me pas atë dëshirë. Ka edhe plot të tjerë që më njohin, vetëm ata që kanë frikën nga unë e që më njohin, nuk duan, përndryshe asnjë tjetër nuk është kundër. Ekziston pabesia elektorale në Kosovë që thonë do t'jap votën ty pastaj s'ta japin? Nuk thënë në humorësi për që populli po gënjen, po nuk është fajtor. Pse? Se partitë politike kanë mësuar të gënjejnë.
Aki, Edhe, po, lutem. diçka më të pote për Parti Socialiste, Po, më tepër. atë dhe, se ti e ndjek politikën E këtu. qartë, e Më qartë. thuaj. Ta thash këtë sepse pikërisht është kjo që më dallon më shumë se çdo kandidat tjetër në listat e partive politike në Kosovë. Kjo veprimtari vullnetare jam, pa asë një ndikim të jashtëm, që unë të jepja kontributin tim në një situatë jashtëzakonisht rrezikshme dhe të rëndë që kalon të Shqipëria prej një sistemi krejt tjetër në një tjetër. Dhe kjo natyrisht lidhut me karakterin tim idealist, e para, po edhe me vizionin, që është kriju si rezultat i një jete të tërë, e që lidhët shumë edhe me leximin e romanëve, që kryesisht janë të zhanrit e realizmit socialist. Të më dhonën asë njerë nuk më po të vërtet, midis pavërtetës edhe të vërtetës. Midis pavërtetës edhe të vërtetës ekziston veç e pavërteta. Nuk ka drejtësi, midis pa drejtësisë edhe drejtësisë, që e kërkojnë vazhdimisht, sidomos ne shqiptarët. Pa këtë diferencim, rruga jonë do t'jetë vazhdimisht me vështirë, e rëndë dhe e ngadalshme. Unë e kom një vëlla drejtor, ka qenë një 15 vjetë urbanizmi në rrjedhën e Klinës. Në ku i thësha, kjo ose ajo, do të kryet. Do të kryet, ma do të kryet. E di që një ditë do të kryet, se bërë. Po unë po flasë për kohën, në fatet. Këto kanë shumë rëndësi. Edhe nejtëm në atëherë një periudhë kur asë njëri nuk u donte, ose kishte prik, ose urrente, Partinë Socialiste që një parti e dalën prej... Kryoja nga Mukosha, nga një parti që ka ushtru represion, e tjera. Po edhe Leninin... Unë pas një kompleks kam hyrë në zyrat e Partisë Socialiste, në dyrët e saj. Nuk e gjithë serbë atë, nuk e gjithë serbë. Nuk gjithë më të mirë prej serbë, naturisht. Bileqërët punëve më patë kërku një takim dhe të shenë, qëfar ka ndodhë, tha, diku kështë lexuar, kështë në thënë, dikush që është parti serbe. Edhe tha, po s'ka mundësi, tha 200.000 antarë serbe, parti e mollë, 200.000 serbe, sa nuk janë thënë në Shqipëri. Edhe me drejt, edhe thash që tani punova, kërkova mbështetjen, thash kom përvojë në rini, punë në saj, gjithë kjo parti mësë me pas një organizator njërë brenda saj, nuk ka logjik, që më dhe autorizim plot në talon nga Mozruci, se thajmë sekretari përgjeshëm dhe mund është me punu në emën Parti Socialiste për krijimin e organizatës së re, që atër nuk e disha se në qëfar formet sakt. Do të realizoj, më vonë doli që ide, që të mërtoj jo si organizatë e Parti Socialiste, po me emrin Ero Socialiste. Dhe duke qenë se në kisha përvoj, nuk mungon të shpejtësia krimit bërthamave, ajo ndikojt pastaj edhe në mbështetjen time në vota, në dilja i pare se i dyti, që është mjaftë e çuditshme, garan për një vend i krejtë që shpanjor, pas një i tëndim, me një kohë që shkurt, me morë gjitha të vota, ajo që sot me shoqërusin e diskutuam, lidhje me dialektet, e thash pas 6 muajve, kur më pyesni njërin nga thoja Qëllaja, ose thoshin një nga Korqa, ose nga Gjirokastra. Tani ma vonë, kuptu pse ta kanë dyshu. Sepse më binte të reja shumë me jugurët. E se kom di që jam duke unë shushu me ta. Se djetë beja dallimet atërë. Shumë vonë e kuptova të farë dallimet që në natëshme, në çdo vend, që kanë. Pa gjykime tjera, edhe pa jeni konë, pa gjykime me Republika tjera, me krajina tjera, edhe sigurisht më në Itali jugu me verion atë. Shiko, më ka bërë për shtypje, kur ja kam thënë një herë të shqetësim timin e Enver Hoxhait. Ja kam thënë, shiko, po futet një ndarje, i thash, veri ju, Kosovë, Shqipëri, mos u shqetësoha.
ata Gjermanët që i shikon t'i aq të frikshëm, tha, bavarezët nuk i shohin dot me sy saksonët, tha. Por kur vjen puna për Gjermanin, tha, janë të gjithë, ben ata që neve i njohim. Pra, edhe në këtë aspekt, unë pavarësisht se më ka bërë përshtypje një sondazh i fundit që nëse dikur ishte Kosova në shërbim dërmuese që kërkonte bashkimin me Shqipërinë, çuditërisht me ardhen e vetëvendosjes, është Shqipëria që kërkon më shumë bashkimin me Kosovën. Është përqindja më e madhe e njerëzve janë në Shqipëri që kërkojnë bashkimin me Kosovën. Kjo ka ndodhur sepse Shqipëria ka kaluar një periudhë normale të ndryshimeve dhe ajo ka shkaktuar turbulenca dhe tash i mendon në mënyrë në perspektivë. Edhe unë kur ka erdhur në fillim, ishte ajo tendenca me mendu gjithçka të kundërt në mënyrë tjetër nga ajo që ishte menduar të kalon. Edhe kjo çonte rinin, sidomos në idenë që është më mirë të na pushtoj dikush, sepse zhvillohet më shumë. E vërtetë është. Ashtu mendojnë, kam pas shumë debate me studentë, lidhe me pikërisht këtë çështje, që thoshin le të vijë Greqia, kush do le të vijë, le të na zhvilloj. Jo, nëse zhvillohet, unë jam për me ardhmë. Po e kishin harruar çfarë do thotë pushtimi, prandaj. Pra, tash me kalimin e kohës, me daljen jashtë, me analiza tjera, vetveti koha të ndryshon mendimin, edhe është krejtësisht normale një vend i lirë, ose me një traditë shtetërore, të ketë një qëndrim më konstruktiv, edhe me çështjen e bashkimit, se sa një vend që ka më pak traditë shtetërore. Sot po ndodh lufta, edhe pse rinia u ndon pas shumë fenomeneve thojë negative, sepse ata kanë përjetuar lirinë edhe nuk e durojnë dot Europën, luftojnë më shumë se sa kemi luftuar ne. Mendoj edhe brenda parimit. Unë ka pasur shpresë madhe, por nuk mendoj që do ta harri bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Ti mendon që do ndodhi në periudhë të afërt ose të shkurtër ose të? Po, kjo mund ndodhë vetëm nëse zgjidhem në kryeministër i Kosovës, natyrisht. Po. Edhe pse kam shumë probleme morr vesh me këta të Shqipërisë, se jam. Jo, e kam vënë që s'ka probleme pa. Bile më mirë vesh me ne se sa. Mendoj që është procesi, nuk mund të kemi parashikime precize, por të sakta mund të kemi, se ajo do të ndodhë. Jam shumë i bindur që kjo do të ndodhë. Se çfarë periudhën, se çfarë kohë, këto nuk mund të jemi sigurt se dim se si do të zhvillohen gjërat. Por unë shikoj që është një bërthame shqiptarëve që nda që quajmë imperialiste, nda që quajmë që do bashkimin edhe do shtrirjen territoriale. Është një bërthame e cila edhe në kohët më të liga e ka parë gjithmonë, qoftë edhe atëherë kur s'kishin pothuajse shtet 2 deputet të Kosovës zgjidheshin gjithmonë në kuvendin e Shqipërisë. Çuditërisht një Avni Rustemi ka qenë një prej tyre. Shiko, ne vllazkush nuk bëhet bashkë thjesht pse e do. Jo e du Shqipërinë, jo e du Kosovën. Kjo nuk e bën një kom të bëhet bashkë. E bën interesi. Patjetër. Nëse ne kemi interes ekonomik, kulturor, po patjetër. Tjera, atëherë do të bashkohemi. Patjetër që kemi interes se një treg më i madh do të thotë mirëqenie më e madhe. Çdo shtet më i madh, po të mos ishte Kina 1,5 miliard, do të rrezikonte ekonominë ose të bëhej superfuqi në një mënyrë. Patjetër. Çaj është niveli i jetesës në Kinë është sa gjysma e asaj, shumë më larg se gjysma e asaj në Zvicër. Cila është fuqia e Zvicrës me standard një prej më të lartë në botë me Kinën. Ndikim minor ose se ekziston hiç. Çfarë do të kupton, domethënë bashkimi, rritja. Rritja në numra dhe madje unë mendoj që një ndër arsyet që neve u bën faktor ishte shtimi i popullsisë tonë. Sepse në fillim të shekullit 20, kur u ndan territoret, ne kemi qenë 800.000, Kosova ishte 400.000, Serbia ishte 6 milion. Natyrisht që do prevalonte Serbia në marrjen e copave. Sigurisht, Shqipëria ka pas 900.000 banorë, dikon. 800.000 kishim rreth 600.000 kemi qenë në 1912. Kosova ka pasur më pak se 500.000, jam i bindur. Dikon 300-400.000 ka pasur. Kështu që dhe me një potencial ushtarak pa vrejtshëm. Pa vërfjosh.
Dhe çdo luftimi atëhershëm, çdo betejë ushtarake do ka qenë destinuar të dështoj. Kryeshësmi të akuzoj SMR në skërkon, pse shite e le ose tjera. Që një diçka që ka se ke edhe nuk shitit, po edhe në kuptimin pse nuk luftove, nuk mund të akuzohë se një luftimi drejt për drejt ka qenë një zakonisht të rrëdishme. Jugoslavia pavarësisht që ishte socialiste, këtë një marrëveshje të fshat me Churchillit. Të realizuar dhe të tretën me në ishun në Vestpil, ka ndohë këtë takim. Njëtën kohë ka pas në mbështetje edhe të Kominternit, pjesën saj. Ka qenë në një mënyrë përgjegjës e partive komuniste në Ballkan, që i ka dhënë asaj mundësinë që edhe të ndërhyjë në emër të parimeve tjera. Por që Shqipëria do të mbetej pas një aleat. E vetëm me 1 milion banor, me ka një pushë krahë. S'ka pas as topa, sistem kundëraeror, tank, asnjë gjë. Me shfrytzu Rusia mjeshtrore. Në arrejt për shembull të sigurohen 200 tanke falas të reja. Kush t'i jep sot 200 tanke falas? Askush. Ndaj ka pas. 1.000 oficer kanë punuar si mësambullans këtu dhe kanë kryu botën e kuadrit ushtarak në Shqipëri e tjera. Po, a do të thotë kjo, që tashun e jem për këthime komunistë, absolutisht, bile unë jem ma kategorikë se këta që e shojnë, sepse në punojmë praktikisht për realizimin e kapitalizmit, të ekonomisë tregu, pluralizmit politik. Pikërisht kjo, bënd pa dëshirum nga leadershipja aktual i korruptuar në Kosovë, në Shqipëri, jo, tendentat janë pozitive. Prandaj edhe mbështet. Aki, unë të uroj suksese në fushallën tënde dhe uroj që intervistën tjetër të marrë si deputet i Kuvendit Kosovës. Amen. Amen. Faleminderit shumë për ftesën. Do të harroj këtë mundësi që më dhatë që përmes drejtarës të shpejtësisë. Ishte një borxh i vjetër, po më mirë që e bëm live se sa ta bënim me Skype. Po sigurisht në atërë, faleminderit gjithashtu. Faleminderit ty, faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë.